Situata e kryuar në Vlorë si pasu e zjarëve prej 5 ditë është mbetet shqetsuese. Nga vlerësimet paraprake mendohet se janë ndjekur 500 hektare e struktura shtetërore bëjnë apel për ndërhyrje nga ajri për të vendosur në kontrol flakët. Pa dyshim ne kemi kërkuar emergjencave civile një ndërhyrje ajrore, të cilën deri tani për fat keq nuk e kemi patur dot të mundur për shkak të arsyeve teknike dhe të gjitha përpjekjet tona janë fokusuar në, nga pjesa toksore. Shpeson ta fikni zjarri me krah. Do isha shumë optimiste. Ta shpresoj apo kam frikë se do të jetë pamundur nëse do të mbështetemi vetëm në rrugë toksore me këtë personel i cili e zaurohet çdo ditë dhe bëhet çdo ditë më e vështirë për ta të shkojnë në këtë zonë. Në Vlorë janë dy vatra zjarri aktive në Karaburun e pranë fshatit Tragjas. Zjarri në Karaburun vazhdon prej 4 ditësh e përveç punonjësve të zonave të mbrojtura, për të shuar vatrat e zjarrit janë angazhuar edhe ushtarë të repartit të poshtjes në Berat. Ndërkohë zjarri mbi fshatin Tragjas është aktiv prej 2 ditësh. Gjatë natës, flakët kanë mbritur në afërsi të fshatit duke detyruar banorët të largojnë bagtit nga stanet aty pranë. Që në orët e para të mëngjesit janë 20 punonjës të zjarrfikseve, të cilët po përpiqen të shuajnë zjarrin. Nga ana tjetër, zjarri ka përfshirë edhe zonën e Ksamilit. Mbrëmjen e së premtes, flakët janë përhapur me shpejtësi edhe për shkak të erës, duke shkrumbuar zonën më shkure në hyrje të Ksamilit. Dyshohet se ky zjarr ka qenë i qëllimshëm e një 25 vjeçar është arrestuar nga policia.